شباز شیر مپاز باش بیسدیم تابر اونیم کتون مدجو کشتر شمه رنسی می فوچیزو شکولات پروفسیوناله Momentin që na kena me pasën njerës taft, kena me pasë prodhim. Me në ndihmu në ive grove, si në sektor bujësijës, se jemi shumë rëtëpa. Unë në mesatarisht në vetë, në sezon, eksportoj rrëth 800 tonë produktëse gatshme për Austri. Eksportus për Austri. Për ka? Në Austri. Do më thonë, konservim? Eksportus. Qka kryesurja? Forcimi kufinit, asë njerës për mund me konat barabart me prodhimit e serve. Kanë su mësionat moja edhe nga shkelin treg. Nuk ka zhvillim ekonomik, pa pas bizniset zhvillume, edhe do të më stimulu. Në gjitha vendet e Evropës, njerës që janë direkt në prodhimin në këto, kanë paga më të mira se ata në nivellet zyrtare. Se faktikisht këtu kryuat leku.